Një projekt ligji I ri I cili lidhet me sektorin e buqësisë pritet të miratohet nga kuvendi. Bëhet fjalë për një ligj I cili u lejon shtetasve të huaj të blejnë tokë buqësore në Shqipëri. Ky projekt ligj është hedhur për konsultim më 14 maj nga Ministria e Buqësisë dhe Zhvillimit Rural për kalimin në pronësi të tokës buqësore tek personat fizik dhe juridik të huaj. Në draftin e hedhur për konsultim, thuhet se personat fizik dhe juridik të huaj mund të fitojnë të drejtën e pronësisë mbi tokën buqësore private ose për tokën buqësore përfshirë në fondin tokë buqësore shtetërore disponueshme, me një kufizim të parashikuar për 2 hektar brenda një bashkie dhe deri 30 hektar në shkallë republike. Megjithatë, blerja e tokës shqiptare nga të huajt do të jetë e mundur 7 vite pasi vendi të jetë antarësuar në Bashkimin Evropian. Sipas projektligjit, aktiviteti duhet të zhvillohet përmes një shoqërie të regjistruar në Shqipëri, ku I huaji mund të jetë pronar ose bashkëpronar. Gjatë kërkimeve nga zëri, rezulton se një prej aktiviteteve më të fundit nga shoqëritë e huaja në Shqipëri, në sektorin e buqësisë, është qendra e parë e ekselencës Mashadh, një shoqëri izraelite që do të shërbejë për trajnimin e fermerëve dhe nxënësve, si dhe demonstrimin e metodave inovative në kultivimin e produkteve buqësore.